Social Top 5 është një rubrikë që sjell vëmendjen tek personazhet e famshëm, qofshin ata shqiptar apo të huaj, teksa të gjithë jemi sy e vesh të çfarë postojnë yjet në rrjetet sociale. Kjo ndikon edhe tek numri i tyre ndjekësve në Instagram, por cilat janë disa nga personazhet VIP që kanë fituar apo humbur më shumë ndjekës? Sigurisht në qendër të vëmendjes tashmë janë yjet e Big Brother VIP 3. Surpriza e kësaj jave është se të gjithë personazhet VIP janë me një rritje mjaft të konsiderueshme të numrit të ndjekësve në Instagram. Egla Zeno ka shtuar 1.2 mijë ndjekës nga java e kaluar. Kujtojmë se që në natën e parë të spektaklit, Egla nisi me një debat të fortë me Jul Detën, e duket se ende nuk janë ulur gjakrat. Nga ana tjetër, ky i fundit ka shtuar sërish 2.000 ndjekës, që nga java e kaluar. Shumë e komentuar në rrjet është edhe Ilnisa Golli, që nga java e kaluar. Gazetaria ka shtuar 2.2 mijë ndjekës. Ilnisa, që kur ka hyrë brenda shtëpisë së Big Brother, ka qenë mjaft e afër me një tjetër banor, Meriton Mjekiçin. Ky i fundit ka shtuar 3.000 ndjekës. Rozalati ka qenë po ashtu protagoniste e shumë debateve, kryesisht me astrologun Merisheu. Roza ka shtuar 2.000 ndjekës këtë javë, ndërsa Meri ka shtuar 1.1 mijë ndjekës e tani numërojnë 13.4 mijë ndjekës. Në ndryshim nga java e kaluar, kur kishte fituar 2.3 mijë ndjekës, këtë javë Vesa Smolica ka fituar vetëm 100 ndjekës. Rike Roçi nga ana tjetër ka fituar plot 3.000 ndjekës dhe tani numërojnë 123.000 ndjekës. Romeo Veshaj duket se mban vendin e parë këtë javë me plot 6.000 ndjekës të rinj.